Tu, sepse udhëzimi është i Allahut. Dhe në qoftë se nuk e ke udhëzimin, Allahu xhallahu të e ka lënë për jetën e kësaj bote sa të smosh. Po s'ka më të bëjë, se janë vetëm deri ke banesë varë. A dhe kur ti kërkuj ki person që unë më dhe sa ti dhash, të Allah, ti nuk i deshe për atyra. Meri të shlit, maj i ke pas deri për jetën e kësaj bote, për jetën tjetër s'ka e gjë më. Këtu më problemi. Edhe Allahu e solli librin sepse njerëzia ishte bumje të madhe. Një lloj sikur janë sot. Një lloj sikur janë sot. A nuk është të bëja fëmija, gruaja fëmijë në barë. Se po dole me lind, ti thotë në s'kena ku t'jetojmë. S'kemi ku t'ha, s'kemi shtëpi. Pra gjithë kjo po s'ka. Pra, a nuk janë sot njerëzit që mi udhëzu Zotit xhallahu, jo thot, me biçës fitohet shumë. Edhe atëherë, biçozi, falli, magjia, vrasja e vajzave, të më thënë bëhej të meri, po që në bëhej në Shqipëri, gjatë kohës regjimit komunist. Me të leje vajzë u bëjt e nove. Pse ka humë trashëgimia, po mirë për ka erdhe dhe me këtë trashëgimia. A erdhe për kësaj nove dhe. A që gocët i kujtë kjo? Pse u dashka? Edhe nuk shkoj me e morë bashkëshortën hiqët e si kështë e letë të rejvajzë. Nuk shkoj me e morë hiqë. Mentalitet shejtoni. Mentalitet i jetës perendimore që i thonë të kështu. Urdhoni që të truni. Të hympun, nuk shkoj me e morë bashkëshortën se ka linë gocë. E se gocët janë që zhdokët. Si zhdokët? Ata e zhdokë ti. Me këtë loj truni. E një dhe gjonë të më ishtë atëherë, që i mëqin vajzët. Me e morë veshlatje se ka lej vajzë, po ka leo mërti, ka leve të vetë si burri, ka këta burra, ka erdhe këta burra, a erdhe me nona këto. Pra ishte fiksu njërzët, që vajzë më vetëm për turë shpi, për të merë shpi. Erdhe libri Zotit. E ndaloj këtë fenomen. Tjetër fenomen e rëzik që mi ishte parat me fajde, me kamarë. Ishin më të fiset në gjakë, shkatëroj jetët e njerëzve vetëm sepse vazhdojshin me kamarë. Deri në 300 e sa vjetë rresht të uvra për çështjen e kamarës. 200 vjetë tjera të uvra vetëm për çështjen e biçotit. Vena ishte bo kështu, si do themon, si me pi ujë. Edhe kërkojshin nga kjo vetrësën, është e mire. Dhe më thonë që kur të prekin tron, mos bësh hajrë. Ta shkatroj tronin komplet. Këto ishte shoqëria. Kështu nëse, me disa metoda tjera. Hajde thotë që jo e jetë në ti, me i kluk në. Vem me së shpëri, pa kru. Pra që më në kru? Ma morën të adhe. Po të morën të adhe. Se unë të kam qëllu që rëj këto me bashkë. Të shpija. Shkom punë gjatë ditë, ati? Adhe një bashkë aty. Këllojnë i edhe në bashkë, jo ati. Hajde falë të ralit të natë, në ullë Zotit. Mos më rejt e ke qendra. Adhe të patë sportin. Nuk kanë problem me të vetë. Nuk janë dora jota jo. Te vla besimtare, te besimtare. Nuk jeti ma dorë ati, më në tjek ato neshjet ato gjona, nuk jeti ma dorë. Jenë tjerë grupë ato. E po të thënë që ata nuk jenë grupë që kanë vendos me dalë para Zotit, jenë grupë tjetër ato. Ti e grupi hinë, i halëgjive. Me shku me punu një ditën e të ke punë, më netë korrekt ati ka i